Unë këtu jam mesin e një çifti që e favorizojmë shumë Kosovë. Po pse jam afër tyne, më tregojnë këta vetë më mirë. Pe fejojmë platorin, se deshta me thonë diçka tjetër krejt. E filloha pak më ndryshë. Po e fejojmë. Unë po bohna vjerë, se po e fejojmë platorin. A po më shkon vjerë, as po më shkon, unë nuk e di. Mundin jo, me më vlerësu. Tojnë ku ka bereqet, ka dhe shi. Unë së dhe po shi, të rashi, ajo ka prish qefin, heqa jo? Jo, nuk në aprish i qefin, sepse thamë që shto nusja me bereqet. A është e vërtit, me bereqet. Kjo, përndryshë mirë shkon kokte i mu bo atje ku ka vendit, po me bereqet. Me gjitha të e kemi pas. E nisim. E kemi pas alternativen tjetër, kështu që nuk ndodhi kur gjuhe keqe. Qësh po e ndim vetën ti si vjerë, ka që ere, ka që bukur, ka që elegante. Qka është ma e forta është edhe nusën e kam shumë dë bukur, e mbit gjitha me shumë kultur, me shumë edukat, edhe unë me ndoj që adina jo ka nga nina nana pa që na fakt platorin kër e kam përkund, qashtu, e kam uru dhe definitivisht kjo është mëse e vërtit.